E ku tjetër veç se në skenën magjike të amfiteatrit të Durrësit, komedia e dramaturgut rus Anton Çehov mund të zhvillohej më mirë për t'i sjellë publikut dursak emocionet e munguara të artit. Një komedi që u ngjis në mënyrë magjike me skenën, një përgatitje e lartë artistike nga ana e aktorëve të trupës Aleksandër Mojsiu. Komedia Martesa u shfaq mbrëmjen e djeshme në amfiteatrin e qytetit për të vijuar rrugëtimin artistik në ditët në vijim. Driata Dervishi, regjizore e kësaj komedie, u shpreh se zgjedhja për ta sjellë këtë komedi në skenën e amfiteatrit ishte për shkak të situatës së pandemisë, por jo vetëm. Si pasaj, ky amfiteatr është vendi ideal për të sjellë art, për rëndësinë që ka dhe atë se çfarë përfaqëson jo vetëm për Durrësin. Ambient i hapur besoj vjen si pasoj e të gjitha asaj që përjetuam përpara një viti e gjysëm. Sigurisht jo vetëm kjo. Unë shpesh herë kam thënë që amfiteatri Durrësit është një vlerë e paçmuar që ka jo qyteti Durrësit, por gjithë Shqipëria dhe shumë pak e shfrytzuar. Për mua kjo është premiera e tretë që vendos në amfiteatr mbas Shakespeare-it dhe Plautin dhe mendoj që një Çehov, i cili është në lartësinë e Shakespeare-it që dim të gjithë, ishte idenë për ta sjellë. Sipas Dervishit, kjo pjesë ka treguar ndër vite se aktorët që janë bërë pjesë e saj i kanë dritur një karriere pasur skenike, ndaj dhe rikthimi i Martesës në skenë bëhet për ta rikthyer në repertor dhe artistët e teatrit Aleksandër Mojsiu, tashmë të konsoliduar, po e tregojnë këtë. Mendoj dhe besoj fort që pjesët e mira duhet të mbajtur në repertor. Dhe Martesa është një pjesë e cila nuk ka arritur që të shfrytëzohet sa duhet. Mendoj dhe kam thënë shpesh, aktorët kanë nisur të luajnë të prefekti role të vegjël dhe më pas janë bërë protagonist apo të toka jon, ti ka kur ti kanë nisur në rolin e vajzës dhe më pas aq gjatë kanë mbetur pjesët në repertor sa ka luajtur nënën më pas, siç të gjithë ne e mbajmë mend. Dhe unë i shkoj kësaj ideje fort. Kjo për shumë arsye, ndoshta shfaqjet nuk mbahen në repertor, por ndoshta është momenti për ta rikthyer vëmendjen nga shfaqjet që një trup teatror e cila duhet thënë Durrësi, Teatri Aleksandër Mojsiu ka tashmë një trup të konsoliduar, të formuar dhe për këtë arsye nuk ka asnjë pengesë që shfaqet të mbesin në repertor. Në lidhje me trupën, Dervishi shprehet se është shumë e kënaqur që me gjithë ndryshimet e pashmangshme ata janë përgatitur për të sjellë në skenë sërish Martesën. Përsa i përket trupës, jam shumë e kënaqur që me gjithë ndryshimet që janë të pashmangshme në Gjenerata, përveç aktorëve Amos Zaria, Delina Muça, Gjergj Doçi, Moza Marianaku, Jeni Fama, Suela Bako, i shtohen dhe aktorët Gentian Zenelaj, Andja Gjunga, Jaho Guma dhe nusja e bukur Dashenka që vjen nga aktori Alesia Gjemale, cila ka premierë për herë të parë si pjesë e trupës të teatrit. Kjo komedi është përmbledhja e 4 pjesëve me një akt dramaturgut rus Anton Çehov.